Raportimet e fundit për diskriminimin ndaj pjesëtarëve të komunitetit kanë ngritur shqetësimin e gati të gjitha institucioneve relevante. Lajmi se në një lokal në komunën e Gjakovës nuk janë shërbyer disa të rinj të komunitetit egjiptian për shkak të etnisë e ka indignuar publikun e gjerë kosovar. E të rinjët flasin për rastin e fundit, duke theksuar se ky nuk është rast i vetëm dhe se kjo çështje duhet të ndryshoj, derisa tregojnë se reagimi ishte i menjëhershëm. Pasi kam shpërndar postimin e që ka qenë kundër, domethënë për racizmin që ka ndodhur në lokal të Gjakovës, do të gjeni bashkë publikisht dhe më kaftu për me pikë kafe. Sepërket këtij takimi na me zotin Gjini kemi raporte të mira. Dalim shpesh pim kafe, po më ka thirrë për këtë rast. Në shëndi për këtë rast. Kështu që të nesër të më njëherë jemi dalë bashkë me zotin Gjinin dhe kemi bisedu rreth kësaj çështje. Zoti Gjini u ndje me të vërtetë keq, edhe në atë postim që e ka bërë, edhe me këtë tjetër që më ka bërë, mua ka treguar që nuk kemi nevojë për diskriminime të tilla, sepse të gjithë jemi të barabartë, në qoftë se ndodh edhe një herë kjo punë, do të na kushtojë gjithëve. Shumë bukur ka thënë se domethënë kam na kushtuar gjithëve. Edhe njëherë që më ndodh kjo rast, do të dënohen me gjop. Po që ka ndodhë, a i ndodhën shumë raste, ka ndodhë edhe ma përpora, po erdhë kishëm puna të qëthu të orë ma mirë. Kjo punë nuk është e mirë, nuk banë mi ma hu kërkëm, se si folën pora se dhe këta kolegë, edhe na jemi ata se e kina bo shtetin demokrat, më konë. Po rrasës, po të është po di, po racizmi po vazhdanë për sërë jepet. Okej. A përmenon që ka dhe në për lokale tjera rastet? Ka pasin të pakten. Nuk më mi thonë gjitha se jam konë prezent aty, po ka një tyri shfora, po one jem që dit atë bi në bërto, po ka të pakten, ati nuk jem kajtë Gjakovës. Po ata se nga një, one se nga bojnë, kur së nga ka nuk fëndua si fjerë. Nuk jenë edhe qash, që që kanë bota ashtë i pani, po kanë dollë në qatër sërën, ka dhe rësën të qirë që kanë dollë, nërsa kanë dollë dhe ma herët, po se kanë bo panik. Mun po më vjen keq shumë, që kanë dollë kjo, po i kisha pelu të ata restoranët apo bifeja po kusku, do të shkujnë, që më së pas racizëm. A je konë na herë dëshmitar i nëjë rast i tilë? Kam qenë, edhe ka bova kiti, unë jëmë shku me familje dhe i kanë përdojnë do tjerë, i kanë përdojnë dhe më thonë minoritetit tonë, e këto sanë nuk bënë më ndodhë. Unë e thashtë edhe pare, kisha apelu të krejtë restoranët, që herë dhe kurdo, kur të shkuajmë na, më së nabojnë racizëm, a di me nënda. Ne imi ata qaj popull që kemi përkra, sot Kosova është demokratike. Që kjo është të jemë? A ka ndodhë vetëm në atë restorant apo edhe diku tjetër? Ka ndodhë edhe vend në tjera. Ka ndodhë. A keni marrë iniciativën? Jo, nuk kena marrë, po qëtash në kanë prejkë që thojnë atë pulësin. Edhe qëtash kemi synim që do të dalim, para me dija, do të dalim me pelute ata restoranët, do të dalim. Që është edhe nevoja me dalim edhe në protestat edhe dalim. Kryetari i Gjakovës Ardian Gjini vlerëson se veprimet e tila që nuk janë të përgjithshme, por gjithë një individuale, gjithë një duhet të trajtohen si të tila dhe asnjëherë nuk duhet të prishet bashkëpunimin e mrekullueshëm dhe kontributin e përbashkët për avancimin dhe integrimin e komuniteteve jo shumicë në vend, veçanërisht ndaj komuniteteve rom ashkali dhe egjiptian si grupe vulnerable dhe të cenueshme në vend. Komunitetet i kemi të integrume me shekujt, do të është i bashkjetes shekullore, nuk o diçka e re në Gjakov, edhe po mendoj që i ka pas një harmoni veç për lakmi, edhe njëherë po i them, ka raste, këto raste nuk janë fenomen, fatmirësisht nuk janë fenomen, edhe reagimi shoqënor ka bërë që mos me toleru për sëritje të rasteve, është edhe njëherë shumë gabim ashtu. Shikoni, ajo që unë po kam dëshirë me ndodhë është që jo vetëm këtu në Gjakovë, që edhe njëherë po ju them ka qenë një harmoni fantastike, po ku do në Kosovë, gjithë prej këti rasti me mësu shumë, mos me elshu veç si rast që e dënojmë se duhet me e dënu, mirë po me mësu, me nëzirë një mësim, që në shosh një në Kosovore, sjelje tila nuk mund me ndodhë, nuk duhet me ndodhë. Ndërsa pronari lokalit mohon faktin se veprimi i til ka të bëj me qështjet raciste. Rasti që ka ndodhur në lokalin tim është tendencios dhe i papranueshëm nga ana jonë.
dhe ne besojmë që kapra pa vi politike. Personi që nxorri fotografinë dhe u bë lajm është vet antar i komunitetit të Pakicës. Ku ishte ai i ulur kur e bëri foton? Në video shihen edhe disa pjesëtar të tjerë të komunitetit të Pakicës. Nuk ka të bëj me etni, ka të bëj me fjalët e përdorura të ndyta, mungesës e disiplinës dhe mungesës e vaksinimit. Unë kërkoj që hetuesia të ndërmer masa edhe ndaj personit apo personave që kanë bërë këtë inskenim të pavartet. Efridon Lala, deputet nga radhët e komunitetit egjiptian, dënon rastet e kësaj natyre dhe çfarë do forme të diskriminimit, racizmit dhe shkeljes të drejtave të njeriut si e drejt universale. Fatkesisht në vikendin e kalum me kemi marrë një lajmë trunditës për gjithë komunitetin Gjakov, mirë po dhe me tepër shkak se ka fitu vëmendje mediatike dhe ka qenë teme diskursit publika në ndje Kosovë që disa të nga komuniteti egjiptian janë refuzuar të shërbejë në njërën prej lokaleve në Gjakov. Me të marrë lajmin, parë se të reagoj, kam pas qef të informon rreth rastit në fjalë, për shkak se Gjakova është qyteti im dhe jam shumë interesuar që ta ruaj marrëdhëniet e mira ndër etnike që kemi ndërtuar ndër vite me komunitetin Shumic dhe për te asaj bëj fjalë për një lokal i cili është shumë i frekuentuar nga komuniteti egjiptian i Gjakovës dhe mu për këtë arsye kam pasur arsyeshme që t'i takoj edhe djemt cilët fotoat e cilëve është shpërndarë, mirë po edhe pronarin e lokalit. Dhe ajo që kam marrë prej pronarit të lokalit është se domethënë për te ndasive etnike nuk ka pas të bëj kjo largimi, mirë po ka qenë më shumë mes marrëdhënieve klient dhe pronar apo pronar dhe konsumator, për shkak se në momentin kur ka ndodhur ky largim, domethënë ka pas pjesëtar të tjerë të komunitetit në lokal, gjë që ai amnistike domethënë veprimin e tij duke arsituar me sjelljen e djemve apo me mungesën e kartonave të vaksinimit të cilët jo është kërku dhe nuk i kanë prezentuar të pronari, gjë që më është komentuar edhe për djemve të cilët janë foto. Mirë po, e kam thënë edhe më herët, analiza për te asaj që a ka pas motive raciste apo jo, është dytësore, për shkak se në mendimin tim, ka qenë një rast që fatmirësisht është bëu pak më i madh dhe ka fituar vëmendje, për ta shfaqur një dukuni që fatkeqësisht akoma është prezente në Kosovë, e që është ndasia në mes klientelës nga shumë e biznese hoteliere anëndej Kosovës, për shkak se ne në kalumen kemi marrë edhe shqetësime nga lokale tjera në Gjakovë, mirë po edhe nga qytete të tjera siç është rasti në fushë Kosovë, mirë po klientela në këto biznese historikisht e dim që nga pas lufta që kanë pas domethënë ndasi diskriminuese jo vetëm për etninë, mirë po ndodha edhe për shkak statusit social, ndodha edhe për shkaqe të ndryshme si shoqënia, pastaj edhe regjioni. Kështu që po besoj që është mirë si temë që kemi ngritur si shoqëni, kemi shumë për të bënë në zbutjen spori e pastaj shpresojmë edhe në zhdukjen e këtyre dokumenteve për shkak se komuniteti egjiptian është historikisht pjesë e shoqërisë kosovare dhe po besojmë që meritojmë njëjtë të trajtohemi edhe në hapësirat publike të këtyre hoteleve apo bizniseve gastronomike. Reagimet e shumta në lidhje me rastin, deputeti Lala i cilëson pozitive, derisa thot se më tronditse mbetet fakti i sulmit brutal të një pjesëtari të komunitetit rom në Prizren. Ka qenë një hap shumë pozitiv, si që cej ka që ka qenë pozitiv, realizimi i këtij rasti për shkak se ka marrë domethënë vëmendje mediatike, empatia e treguar nga një shtres shumë e gjerë jo vetëm me politikanëve, ministrave dhe deputetëve, mirëpo edhe figurave kyçe të politikëbërës Kosovë apo ish politikan. Mirëpo ka qenë mirë që edhe ka marrë përkraje të mëdha edhe nga figura tjera publike që janë nga shoqëria civile, mirëpo edhe nga vetë qytetarët e Republikës Kosovës. Kjo është një hap pozitiv që si shoqëri jemi duke progresuar në aspektin e gjithëpërfshirjes, jemi duke progresuar në atë se ne si i shohim komunitetet që shumicë në Kosovë. Po fatkeqësisht racizmi si element akoma është prezant në shoqërinë tonë. Rasti i Prizrenit ka qenë rast tragjik i cili do të mbetë gjatë në kujtesën tonë. Do të jetë edhe njollë për shoqërinë multietnike të cilën ne kemi ndërtuar ndër vite në Kosovën e pas luftës. Ai rast nuk arsitohet me asnjë justifikim tjetër përpos racizëm, për shkak se përtej dhunës brutale që shfaq ndaj familjes rome, e kemi edhe citimin e dorasit në fund i cili domethënë i ofendon me fjalën ofenduese këtë komunitet. Domethënë ajo është lidhur drejt për drejt me mbledhjen e tij kundrejt një komuniteti të një etnie tjetër. Raste të tilla fatkeqësisht kemi pas edhe në të kaluarën, ne kemi rastin e gruas rome e cila është
rahur fizikisht mesin e plot qytetarëve në Lipjan dhe në Ferizaj në vitin 2019. Rastet e tilla po përsëriten, po besoj që kemi probleme me racizmin akoma si shoqëni dhe na ngelet shumë të bëjmë sporë si qytetar, për shkak se është obligim qytetar rajonit të ngrisim zonin kundrejt padrejtësive, mirë po edhe si institucione, si parlament, si qeveri dhe shoqëria civile e cila ka rol kyç në avokim, që të punojmë të gjithë së bashku në eliminimin e ndasive etnike në Kosovë. Mendoj që është të një pjesë të tyre po, për shkak se gjithmonë ekziston frika që mund të ndoshta të refuzosh dhe të mos shërbesh në një lokal të caktuar, mirë po ne i inkurajojmë. Spari, unë kam vëthiri edhe më herë që sa më shumë raste të tilla të raportohen nga ta, qoftë te ne, qoftë te portalet që kanë ndodhur deri më tani, qoftë në forma ndryshme me media sociale, për shkak se gjithë së bashku kur të reagojmë më shumë i fuqishëm reagimi dhe gjithë së bashku do të ndikojmë edhe te këto biznese, edhe në emërtimin e tyre që të bojkotojmë apo të sensibilizojmë që duhet të shërbejnë edhe pjesëtarëve të komunitetit jo shumis. Kështu që po besoj që me raportim edhe me të kalim të kësoj frikës se a shërbemi apo nuk shërbemi, do të arrijmë te qëllimi jonë finali, cila është domethënë të kemi një shoqërim të barabartë dhe gjithëpërfshirëse. Ndërsa nga zyra komunale për komunitetin dhe kthim në komunën e Gjakovës, thonë se veprimet të tilla janë të panevojshme. Ka pas raste të reagimeve të cilat kanë qenë të izoluara dhe që ne kemi pritë që dikush nga ata persona të vi dhe të raportoj rastin. Në momentin kur nuk kemi pas asnjë fakt i cili na kishte leju neve për më ndërmar masa, kjo është qëllimi, dhe më thonë që s'kemi mujtë dhe tash me ndiku ose me reagu publikisht, edhe pse ne si zyre kemi pas me bo dhe një loj testimi me vërtetu atë që ata po e thonë, jënë format e testimit ndaj diskriminimit në baza etnike, po fatkeqësisht askush nga komunitetet nuk e ka raportuar rastin. Ne me vitet tona kemi majt fushata vendisuese se ku të raportohen rastet të dhunës, se ku të raportohet rastet të diskriminimit. Po si duket normal, trit nuk i kanë marrë për baza këto gjëra që duhet mi raportu nëse dën me të vërtet me luftu atë qa. Kemi pas, dën më thonë, zonat që jënë bisedu, po njerëzit nuk i kanë deklaru publikisht ose nuk duhen me i deklaru, po tash që po flitet që kanë qenë edhe familjet të cilët i kanë largu, se kënë se duhet rezervimi, apo tash sundi kartoni e vaksinimit. Jo, unë nuk besoj që duhet me marrë në atë masë brengozës, për shkak që komunitetet këtu jetojnë historikisht. Nuk kanë ardhur tani dhe këto probleme të izoluara individuale nuk besoj që kishin shumë me ndiku në aspektin e përgjithshëm të toleranca dhe mbijetesa e komuniteteve. Unë besoj që ligji antidiskriminimit shumë pak është zbatu në Kosovë. Kjo për shkak që nuk ka pas raportime dhe është mirë që organet e drejtësisë të mirën pak edhe me këto raste të fundit që kanë ndodhë dhe ta shohin se me të vërtetë a ka pas një shkallë të diskriminimit. Të dhënat e raportit të avokatit të popullit të publikuara për vitin 2020 dhe thuhet se gjatë atij viti janë pranuar 149 ankesa nga anëtarët e të gjitha komuniteteve jo shumicë në Kosovë, prej të cilave 21 kanë qenë nga komunitetet Rom, Ashkali dhe Egjiptian. Po sipas këtij raporti, komunitetet më të rrezikuara dhe më të marginalizuara në Kosovë janë komunitetet Rom, Ashkali dhe Egjiptian. Gjatë javës rasti Gjakov dhe në Prizren ishin në fokus mediatik të institucioneve dhe shoqërisë civile, të cilët njëzëri e dënojnë çdo formë të diskriminimit dhe bëjnë thirrje që rastet e ngjashme të raportohen, derisa shprehen kategorik se do të mund të punohet më shumë kundër çdo forme të diskriminimit.